Gohan prej Gabriel Escobar dhe Derek Chollet, pra me qëndrimi tyre të përbashkët se duhet të themelohet, është koha për themelimin e asociacionit? Unë më shumë e shoh si humbje të durimit të s'po tham qeveris, po të eksponentëve të qeverisë amerikane që deri në përtejshmëri të merën me neve. Janë disa punë të cilat duhet të kryhen, edhe për cilave neve ne nuk ju kemi shëndruar prapa dhe nuk ju kemi najtë gati. Kështu që mendoj që në këtë situatë, apo në këtë situatë të re të krijuar geopolitike në botë, vjen dita kur ma nuk kanë kohë dhe të merren me neve, dhe shoh ma shumë si humbje durimit, dhe natyrisht që pastaj fillohet edhe me ultimatume. Çështja është që sikur të kishim të mendoj që sikur të kishim treguar pak më shumë interes, dhe s'paku ta bënim ndonjë draft ne, nuk do të kisha ndoshta edhe puna që ta bëj Friedrich Herbert Stiftung, dhe pastaj ne të humbim kohë duke diskutuar. Po më shumë prapë po kthehem më shumë qëndrimi i tyre dhe paraqitja e tyre me shkrimin në publik për mu flet për humbjen e durimit të tyre që të arrihet një rezultat. Zyra e kryeministrit, në fakt po e lexoj një lajm tani të publikuar në gazetën 10, zyra e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe ajo e presidentes Vjosa Osmani kanë konfirmuar pjesëmarrje në diskutimin për asociacionin.